Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Rëzot nga palati, humbjetë në vënd një grua. Vdes në vënd pasi u rëzua nga palati një grua, gjatë natës në spitalin rajonal Berat është dërguar parshenja jete, shtetësja me iniciale FM, 67 vjeqe, banuese në Kutovë. Në bazë të ekzaminimeve mjeko-ligjore dhe të informacioneve të marra, dyshohet se shtetësja FM në gjendje të rënduar psikologjike është vetëhetur nga kati i tretë i pallatit ku edhe banonte. Materialet procedurale për rastin e fjalë i kaluan për vlerësim prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Berat, njofton policia. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.